Albastore, për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje, lexues. Desha të ju tregoj se çfarë më ndodhi kur burri emigroi në Itali. Ai ka rreth një vet që nuk është kthyer dhe unë nuk mund të duroja më dat. Lutesha të kthehej, por a e nuk kthehej, dhe kishte një vet që nuk erdhe as një herë. Gjdo herë e bënim atë punën për mes telefonit, por a e para se të njësej, më ka bler një shkop plastike që ta bëja atë punën me të, sa herë që kesha nevoj. Në fillim nuk e përdora, disa ko, sepse nuk e ndjeja mungesën e kryerjes sa saj punës. Por, pas 2 muajve, filloi zogu em të kërkan të shkapë. Dhe on e thirrja burrin me kamerë në telefon. Dhe flesnim, teksa ai i bente me dorë në kamerë. Un fosja shkopin që më kishte blerë. Dhe kështo derdheshim. Dhe kalonim kohë bashk, duke i ndëgjuar të bërtiturat e njëri tjetri. Dita ditës ma kërkonte më shpesh, dhe bëja punën edhe kur nuk flesja me burrin, duke futur shkopin e plastikës brenda. Shkuan 6 muaj në atë mënyrë. Pas 6 muajve i kërkoja të kthehej, se nuk duroja dot më, dhe ai më thonte edhe pak, edhe pak. Kështo kaloj një vet dhe e pash që nuk po duroja dot më. Prandaj, një dit vendosa ta bëja atë punën me dikë. Djali, 24 vjeqar, është një komshi, aty pranë. Por onë nuk e kam pas njohur më parë. Gjithë shka ndodhe një det, kur onë kisha dalë në Ballkanë. Dhe porria. Kur vura re që një djalë ishte ullur në një karrike, në lokalin para shtëpisë sime, dhe po më vështronte aq keq, sa nuk më kishte vështruar as burri im. Sa po pasha të, më pëlqeu shumë. Aq më tepër, ai po më shikonte si i çmenur. Pa u matur fare, fillova ta tërheq, zbulova këmbët e mia, duke bërë si kur po bëja punë në Ballkan. E duke u ullur që ai të shete edhe më qartë të pasmet e mija. Ai po më shete pa mindar sy, edhe pse atë eshin me shokët, ku fantazoja për ta.
dhe pa hezituar i bëra një shenjë të vente. Ai u ofrua tek porta ime. Unë pa menduar dyherë e hapa portën. Ai u fut brenda. Isha e lumtur që ai erdhi. Me një herë e futa në dhomën time. Edhe pse në shtëpi nuk kesha njëri për momentin. Filluam të putheshim pa hezitim. Ai nuk duroi dot, por më ngriti fustanin tem. Dhe ishte shumë energjik. Më futi duart gjithandaj. Ishte i ëmbël. Pastaj u oj dhe ma lëpin të zokon, duke ma futur edhe gjuhën brenda. Unë dridhesha nga knaqësia dhe i thash që të kthehemi në pozicionin, që t'ja lëpinim të dë njëri tjetrit. Unë bërtesja nga qefi, kisha një vetë pa e bërat punën. Aq më tepër që ai ishte i papar në këtë punë. Pa u menduar dyherë u ngret dhe ma futi shkopin brenda. Çfarë shkopi ma gjek që kishte? Unë nuk më ndalësha. Dhe për 30 minuta u derdha shumë herë. Dhe të dë betam të kënaqur nga ajo që i ofruam njëri tjetrit. U largua dhe i thash që sa herë të doj të vi sërish, do në mistel të e fos brenda. Që atë herë në shkojmë bashkë, sa herë në jepët mundësia. Aje me sa di onë është beqarë. Por dhe onë beqare jam. Burrin se kam, më vjen keqë për ta. Por nuk mund të më lërë kështo. Unë dua ta shijoj periudhën me të mirë. Me këtë djalë ndihem si në qiell. Ai është shumë i nxehtë, tamam si dua unë. Por, se di, a do më pëlqej më me burrin, kur të kthehem. Dhe një dilim tjetër që nuk dua të ndërpres kontaktet me të. Nëse jeni kundër këtyre burrave, që i lën gratë në shtëpi dhe ikin në migracion, e nuk kthehen me vite, bëjeni video në like dhe subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time deri në fund.